E sa i përket atyre të cilët kanë thënë La ilaha illallah. Kanë besuar Zotin Hak. Kanë qëndruar në tauhid. Tauhidin e kanë pas të shëndosh. Nuk i kanë bërë Zotit të tyre shirk. Nuk i kanë bërë Zotit të tyre kufër. U amilu salihati. Kjen nga qështja zemrës, e bindjes. E pastaj kanë vepruar vepra të mira me gjymtyr. Duke i kryer farzët e Allahot. Urdhrat e Allahot. Urdhrat e pejgamberit Allahut, sallallahu aleyhi wa sallam, duke ju distancuar, e shmangur, harameve, ndalesave të Allahut, ndalesave të pejgamberit Allahut, sallallahu aleyhi wa sallam. Ata Allahu azze u gjell i futë në rahmetin e vetë, i përfshin në rahmetin e vetë. Kuptimi ngusht i rahmetit të Allahut, këto është i futë në gjennetin e vetë. E ka quajtër Allahut, Gjenetin rahmet, sepse në gjenet zbret rahmeti Allahut. E ka quajtur gjenetin rahmet, sepse a i vërtet është rahmeti Allahut. Dhe Allahu kështu e ka mërtuar. Ka orë në hadith të Buhurejrës, se pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam e ka thamë, kanë polemizuar gjeneti dhe gjehnem, kanë debatuar. Gjehnemi ka thamë, të kënë e vinë me ndjemë dhejtë, arrogant, ata vinë të onë. Të antimit. Dërsa onë, gjeneti ka thonë, e se për këtë meje, të konë e fute njerës të dërë, të leqë. La ilaha illallah. Ju të gjithë, por si shumicë, gjenet hinë të dërë, të leqë. Të thjeshtë. Masa thjeshtë, masa gjithë. Dhe këta njeri e vrejnë dhe në si vetë. Stresat e lata, jenë kandidat potencial shumë më shumë për të futu në gjehnem, se sa stresat e ullë tani, pëse kandidat potencial është dhe njeri për të hyrë në gjehnem. Por, pozita, pasuria, dënjaja, i verbënjës, e Allahu i tha gjenit. Te o gjeneti jam, i e rahmeti im, me të cilin e mshiraj, kë dua nga krijesat e mija. Po edhe te o gjehnem, i e denimi jam, e denaj me ty, këtë dua nga robërit e mi. Dhe se cila prej juve dyjave, do të mushet plët e për plët. Ata të cilët i kanë bërë Zotit kufur, shirk, se kanë besuar drejt, kanë besuar shtremë, u thuhet atyne. O ju njerëz, a nuk u janë lexuar juve ajetet e mija, shpallit e mija, ajetet koranore, e që i bie pejgamberi im, nuk u a lexoj juve ajetet e koranit, të cilat unë ja zbrita ati dhe obligova tem ja o përcil juve, a nuk u a ka lexuar ai, natyrisht se u të din, por të pa thot mënyrë nënqmuese, për buzëse, e jo, e rritit mendje, u të rëguat arrogant, mendin dhej, ndë argumenteve të mija, dhe ishe popull keqëbërës kriminal. Ngullit kambë në shirkë dhe në kofë. I mohuat argumentet e mija, ato ju lexuan juve, ja u lexoj juve pejgamberi im, ja u lexuan juve pasueset e pejgamberit tim, sepse ju të gjithë mushriket e pabesimtarët kanë qenë kohën e pejgamberit. A jeti vlenë edhe për ata ju besimtarë të cilët janë sëtë, dhe u a lexojmë ne atyra jetët kur anore ne pasueset e pejgamberit aleyhi selam. Dhe o themi se kjo është fjale Allahut. O ju njerëz, kjo është fjale Allahut, kjo është dini Allahut. Nuk pranon Allahut din tjetër. Ai cili dën me fitu kënaqësinë e Zotit të ti. Ai cili dën me dal faqe bardh para Zotit të ti. Ditën e ringjalljes duhet t'i besoj këto ajete kuranore. Të punoj me këtë Koran, me këtë din. O, ju njerëz, u a themi, u a kanë thonë ata që kanë qenë para nesh. Dhe vazhdojnë, musliman të a thojnë të tjirëve deri në kiamet. Festek bërtum, por ju e rritet mendja. Ngullet kamë në kofër dhe në shirkë. Dhe ju bënit krime, dhe pratë qia. Qka ju vente në qëtë e bënit? Mës pak të u ka interesuar juve, a është halal, a haram. A ka ordhru Zoti për këtë pun, a ka ndalu. Por, më rëndësi është, neva për në kama. Qoftë edhe me dirë gjak, që është veprohet sëtë. Njerëzit, dirë dhe në gjak të insanve, për më knaqë, për më relaksu, për më dëfri. E mendojnë ata se kanë më shpetulle, po dhe le të bëjmë vej pra tjera të ligat këqia. Ama ja se si quan Allahu, dhe ju kini qenë popull kriminel, i bie bukfalesht. Pra, kriminel që ota i që po krimin.
e kur u thuaj atyne, bineve tash këtë dynja. O ju njerë që ka kriju Allahun këtë dynja, kam ju rinjallë. Po ku është ajo vështërsi im ju rinjallë Allahu, kurse ju ka krijuar pa qenë fare. Dhe kur u thuhet atyne, o ju njerëz, ki me dalë para Zotit. Premtimi Zotit është hak kiameti, hak nuk ka dyshim te. Çka kanë thënë ata, çka thojnë? Ne nuk dimë çka kiameti. Ne thjesht kujtojmë se kjo është një hamendje që po hamendoni ju. Prallë për mëna kalzoni ju. Po mundoheni me na friksohen neve me gjëra të cilat nuk i ka vërtetuar shkenca. Që thonë disa qofar pa besimtar, e kundërshtar, e mohues ditës e kiametit këtë zaman. Obeda lehum se je a këto ma amilu dhe u dullen në pah në shesh vepra të këqia të cilat i kanë punuar po i shohin vetë. Sepse po i jepet libri se cilit veç e veç, po i lexojnë krejt veprat e veta, prej as deri në zhë, krejt kufër, shirk, haram, nuk kanë lanë të zezën dynja të pava, po e shohin mirë dhe i kaploj ajo çka ata talleshin me te. Ata talleshin me të merën e veshtërsit e ditës i kiametit që i gjeti. Ata bënin shaka hajgar me dënimin e gjehnamit, e zjarëve gjehnamit dhe gjehnamin që i gjeti. Dhe ju vije përgjigja nga i madhë i Allah. Dhe u thohet atyre, sët, krejt ditë e kiametit është sët. Ajo është 50.000 vite gjatë, është sët, së një ditë. Edhe futja atyre në gjehnam është sët, sepse s'ka në s'ka ditë, sët. Po ju harrojmë neve juve, qysh në harroat ju neve. Po e që i bje, po bëjmë, po silën, po veprojna me ju, si kurse kur dikush vepran me dikant që e harran krejt. Pra, pilëm juve mitë një gjehnemi, e asë që po e kthejnë a kryt nga ju, e asë që po merremi me ju, sepse ju në harroat neve sa ishit në dënja. E harruat Zotin e juve sa ishit në dënja. E harruat premtimin e Zotit sa ishit në dënja, ma dje dhe talëshit. E harruat rinjallin, gjenetin, gjehnamit sa ishit atje. Pra u bëtë si kurse s'pëdojna me ditë, si kurse mas me marrë vesh. Edhe ne pja këtë gjithë. Pra ta Allahu në këtë mënyrë silët në taj pabesimtarë. Dhe vend qëndrimi i juaj sët është gjehnamit dhe aty do t'jeni për gjithmonë. Dhe nuk ka kush që mund t'ju ngadhnjej, t'ju triumfoj, dënimi në sada pa aktuale tësaj, andaj ndash bërtitni, ndash peskitni, ndash qani, ndash bajtani, qka të dënni bëni, por as kush nuk mirët me me ju. Fund, çdo gjë ka marrë fund. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون
فَلِلَّهِ الْحَمْدُ رَبِّ السَّمَاوَاتِ وَرَبِّ الْأَرْضِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَشْكُرُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَهْدِيهِ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد فلندريم الله ونا مضروار تبارك وتعالى أيش فلندروار أي مضروار أي نودروار Parasata lavdrojm e madhrojm e falenderojm ne dhe krijesa të tjera. Ham falenderim Zotit ton, qysh i përket lartë madhërisë së Tij. Gjithherë dhe çdoherë duke pranuar dhe duke dëshmuar se jemi të mangët në lavdrim, në madhrim, lartësim të lartë madhërisë së Tij, te bareke ve teala. Salavat dhe selam i dërgoj Muhammed Mustafa's sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, familjes e ti të pastërt, shokët e ti besnik, dhe të gjithë atyre muslimanve dhe muslimaneve, të cilët kanë ndjekur, ndjekin dhe pasojnë, rrugën ati burë të madhë deri sa dhe kësaj dita dhe ata të cilët vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj të ndëruar, vëllëzër, edhe me te jemi në surët el-Gjathije, respektivisht në pjesën e fundit apo fragmentin e fundit të kësaj sureje të bekuar nga ajeti 30 deri në ajetin 37 e që është edhe ajeti i fundit të kësaj sureje të bekuar. Ku i madhi Allah Azza wa Jall pasit që e përshkroi pjesërisht gjendjen e njerëzve ditën e kiametit duke të reguar se krejt njerëzit atë dit do të gjunjëzohen nga të mirë i madhë, nga veshtërsi të mëdha, nga siklet i madhë i ditës e kiametit. Më pas, cek në jetët që i kemi pranë vetës, gjendjen e njerëzve respektivisht se shka i pret njerëzit ditën e kiametit, besimtarët se çfarë i pret dhe pa besimtarët se çfarë i pret. Çka ka përgatitur për ata dhe çka ka përgatitur për të tjerët. E dihet që për besimtarët ka përgatitur xhenete dhe të mira, të pa para para, të pa imagjinuara, ndërsa për ju besimtarët ka përgatitur lloje të ndryshme të dënimit. Këtu të cekë nënqmene për buzje, se si nënqman Allah Azze u Gjell, i për buzë ata jo besimtar, sepse në këtë dynja e kanë për buzë dinin, jenë talë me din, e tash atje talët dikosh me ta. E pas taj ata i binë, pishman shumë, por shumë pishku që, asë në gjemë. Për ta përfunduar krejt surën i madhi Allah, duke lavdruar e madhruar vetë vetën e ti, respektivisht duke përshkruar lartë madhrin e ti vetë vetën e ti, e ti me cilësi të përkryara, se ajo është zëtë mbret, sëndus, i kësaj gjithësie,
Ai është i plet fuqishëm, fuqi plot, i pamposhtur. Çdo gjë është në dorën e ti, të bareke wa ta'ala. Ajete ju të gjata, por shumë përmbledhëse, shumë të ndihshme, shumë prekse, për atë i cili i ndëgjon, i kupton, dhe nalet e rrëthtyn e mediton. Shkojmë tani tek komenti këtyre ajeteve një nga një, për të parë se çfarë na tha ti madhi Allah Azza wa Jall me përse afërmi. Ndaj themi ma sa'udhu billahi min ash shaitan rajim. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fa yudkhiluhum rabbuhum fi rahmatihi. Pra i përshkroj njerëzit se si ditën e kiametit do t'jenë të gjithë të gjynjëzuar. Tash, thëtë Allah Azza wa Jall, esaj përket besimtarve. Ata të cilët kanë besuar Zotin Haq, kanë thënë La ilaha illallah. Krejt njerëzit dalin për Allah, ama nuk dalin. Nuk sillet Allahu njëjt me ata dhe me ata me të gjithë njëjt. Në këtë dunja Allahu i trajton njerëzit ndryshe. I miri me të keqin nuk dallohen para ligjeve të Allahut Azza wa Jall. Nuk i përjashton nga mëshira e tij. Në këtë dunja, në punë të dunjas, fjalë. Ndërsa në botën tjetër çështjet ndryshojnë. Pra ata Allahu për thët, esaj përket atyre të cilët kanë thënë La ilaha illallah. Kanë besuar Zotin Haq. Kanë qëndruar në tauhid. Tauhidin e kanë pas të shëndosh. Nuk i kanë bërë Zotit të tyre shirk. Nuk i kanë bërë Zotit të tyre kufër. U amilu salihati, kjen nga qështja zemrës, e bindjes, e pastaj kanë vepruar vepra të mira, me gjymtyr, duke i kryer farzët e Allahot, urdhrat e Allahot, urdhrat e pejgamberit Allahot, sallallahu aleyhi wa sallim, duke ju distancuar e shmangur harameve, ndalesave të Allahut, ndalesave të pejgamberit të Allahut, sallallahu aleyhi wa sallam, atyre të cilet kanë besuar hak, kanë punuar vepra të mira të shëndosha, me devaqëmëri e me përkushtim. Kanë jetuar me fjallën La ilaha illallah, fe ju dëkhiluhum, rabbuhum, fi rahmetihi, të atilët, apo ata Allahu Azza wa Jall i futë në rahmetin e vetë, i përfshinë në rahmetin e vetë. Në rahmetin e vetë, kuptimi ngushtë i rahmetit të Allahut, këto është i futë në gjennetin e vetë. I futë në gjennet, i rahmetihi, në rahmetin e ti, në gjennetin e ti. E ka quajtur Allahu gjenetin rahmet, sepse në gjenet zbret rahmeti Allahut. E ka quajtur gjenetin rahmet, sepse ai vërtet është rahmeti Allahut. Dhe Allahu kështu e ka emërtuar. Ka në hadith të Buhurejrës, që transmeton Buhari dhe Muslimi. Se pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam ka tham, të haqet il naru wal gjenne, të haqet il gjennetu wal nar, kanë polemizuar gjenneti dhe gjehnemi. Fe kalet il naru u thyrtu bil më të kebirine, wal më të gjebirin, kanë polemizuar gjenneti dhe gjehnemi, kanë debatuar.
Gjehnemi ka thonë, tek unë e vinë me ndjemë dhejtë, arrogantët. Ata vinë të une, ata e në të mitë. Wa kalët il gjennetu, fëma li le edhulluni ila dhuafa o nasë, wa sakatuhum, wa gërratuhum. Dërsa unë, gjenetë ka thonë, ose për këtë meje, tekon e futën njerës të dëftë, tekon futën njerës të dëftë, të leqë. La ilaha illallah. Ju të gjithë, por si shumicë, se shumicë, gjenet hinë të dëftët, të leqët. Thjeshtët. Masa thjesht, masa gjerë. Dhe këta njeri e vrejnë dhe mesit vetë. E vrejnë në samë. Stresat e lata, jenë kandidat potencial shumë më shumë për të futu në gjehnem, se sa stresat e ullë tani, pëse kandidat potencial është dhe njeri për të hyrë në gjehnem. Por, pozita, pasuria, dënjaja, i verbën njësët, që është nga vjen të afë në poshë nga jetë. Pra thëtë, gjehnemi, të kënë vi me ndjë më dhejtë arrogantët, dërsa gjeneti, të kënë vi njërës të dëpti dhe shtresat e ullëta. Allahu kalë Allahu lil gjenne, e Allahu i tha gjenetit. Innëma enti rahmeti, erhamu biki men e sha u min e ibadi. Ti o gjeneti janë, i rahmeti im, me të cilin e mshiraj, kë dua nga kryesat e mija. Allahu i tha gjenetit, ti i rahmeti jam, mshira ime, pra qojti gjenetin rahmet mshirë, mëshira ime me të cilën e mëshiraj këtë dua nga rëbërit e mi. E pastaj i tha gjehnamit, wa kale linnar, inëma anë të adhabi, u adhibu biki men e shao min e ibadi. Po dhe të gjehnam, i dënimi jam. Gjenetit i tha ti e rahmeti jam, gjehnamit ti e dënimi im. E dënaj me ty këtë dua nga rëbërit e mi. Wa li kulli wahidetin min kuma mil uha, dhe se cila prej juve dyjave, do të mushet plët e për plët. Dhe se cila prej juve, edhe gjenetit do të mushet plët, edhe gjehnamit do të mushet plët. Pra Allah i madhruar, këto që përna interesën, neve, gjenetin e quajtja rahmet në këtë hadith. Dërsa këtu në jetë Koranor, pëthët fë ju dëkhiluhum, rabbuhum, fi rahmetihi, zoti i tyri i fut ata besimtarët që kanë besuar drejt, kanë përnu pun të mira, fi rahmetihi, në rahmetin e vetë. Në kuptim të ngusht në gjenet. Në kuptim të gjamë përfshin gjitha rahmet të zotit. Gjitha rahmet të Allah, o ta zotit, gjitha pas rahmetit të dynjas, i cili i përfshin të gjithë njerëzit, e këtër fjallë është për rahmetin e ahiretit, për rahmeti Allahot është merin gjallë arëpët e ti me fityrat të ndryquara, për rahmeti Allahot i madhë është ata njerëz me i qëtësun nga ajo friget, mërri madhë e saj ditët të madhë, për rahmeti madhë i Allahot asë zëvë gjellë është një udhuru e librin nga dore e djathë e jun nga dore e majtë, për rahmeti madhë i Allahot për rëpët e ti është me letësue logarim, kur që matën ju pëshohen veprat rëbët e ti. Por rahmeti madhi Allahot është një mënsu mëslimarën me pije ujë nga kroj pejgamerit sallallahu aleyhi wa sallam, apa ta besimtar të tjerë nga pejgamerët e ty një krojt e pejgamerëve të tyre që kanë qenë më herë. Por rahmeti madhi Allahot asë zëvëgjel është një afërsuë e robit kamp mbi uren e siratit që është pika finale dhe fundit mes gjenetit dhe mes gjehnemet a i cilja ka lënë atë ka shpëtuar përjetësisht nga dënimi vuajtja nga gjehnemi, dërësa i cilin nuk e ka lënë atë i miri a i miri për shpirtin e vetë. Rahmeti madhi Allahot, rahmeti madhi Allahot dhe i fundit,
fundja e tina në gjenet. Ska rahmet më të madh. Ska rahmet më të madh se sa me fut Allahu robin e tij në gjenet. La ilaha illallah. Pra ato është fundi. Është fundi. S'lyp më kur gjë. Edhe më thonë apo dëndë të qka të zotë jam e qka me dashma. Se qka s'na vete, qka nuk na vete neve, që me lypë një endë të qka. La, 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 la. Dhalike huë lë fohë zëllë më binë. Për ata, sa të thënë të ajetit, vërtet kjo, apo ajo, ajo futje e tyre në rahmetin e zotit, në gjenetin e zotit, është një fitore. Lë fohë është fitore, nga dhënjim. El mubin e qarë e madhe, s'ka fitore më të madhe, s'ka shpëti më të madhe, s'ka begati më të madhe, s'ka dhurat më të madhe. Vërtet fitore e madhe. Lima i lumi cili fitan këtë fitore. Ai është fitimtar i vërtet. Ai është fitimtar i vërtet. Ndërsa këta fitues të kësaj dhënjaje, La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ili me ilumi cili, të cilin Allah e futë në rahmetin e tina, në gjenetin e tina. Wa amma alladhina kafaru. Kja ishte se për këtë besimtar. Të cilat kanë besuar drejt. Sepse besojnë këtë dinjaja, për shtremt. Ja, ja me besu drejt. Larg kufrit, larg shirkut, me besu që shërdhëran Allahu, që shërdhëran pejgamberin tina, sallallahu aleyhi wa sallam, dhe me punu vepra të mira. Ndërsa të kondërten, wa amma alladhina kafaru, e përsa u përket atyne që i kanë bërë zotit kufur, i kanë bërë zotit shek, ose se kanë besu zotin fare, ose kanë sidhë zotit rival ortak shirk, si që është rastin me kazve, që adhëranin plet idhën e statuja kërshë i Zotit, ose si thartë e librave të shajt dhe të tjerë, të cilët ka thënë Zotit ekziston, e është ka i bëjnë kofër Allahot për gjithë ditë sabah e akshëm. Pra ata të cilët i kanë bëjnë Zotit kofër. Shirkë, se kanë besuar drejtë, kanë besuar shtremë, U thuhet atyne, u thuhet atyne, e felem të konë ajati të të le alejkom, o ju njerës, ta shtjetër të të manda i tyne, o ju njerës, a nuk u janë ledzuar juve ajetet e mija, shpallit e mija, ajetet koranore, A nuk u janë lezuar juve, e që i bje pejgamberi im nuk u a lezoj juve ajetet e Koranit, të cilat unë i azbrita ati dhe obligova tem ja përcil juve, a nuk u a ka lezuar aj? Natyrisht se u të din, por të pa thëtë mënyrë në nënqmuse, për buzëse, Festekbertum, o kuntum kaumën mëgjrimin. E jo, e rritit mendje, o të rëguat arrogant, mendin dhej, ndë argumenteve të mija. O kuntum kaumën mëgjrimin, dhe ishit popull keqëbërës kriminell. Ngullit kambë në shirkë dhe në kofër. I mohuat argumentet e mija, ato ju lezuan juve. Ja u lezuan juve pejgamberi im. Ja u lezuan juve pasueset e pejgamberi tim. Sepse ju të gjithë mushriket e pabesimtarët kanë qenë kone pejgamberit. A jeti u lene dhe për ata ju besimtarët të cilët janë sëtë. Dhe u alezojmë ne atyra jetët kur anore ne pasus të pejgamberit aleyhi selam. Dhe u themi se kjo është fjale Allahot. O ju njerëz,
Kjo është fjala e Allahut, kjo është dini e Allahut, nuk pranon Allahu din tjetër. Ai cili don me fitu kënaqësinë e Zotit të tij, ai cili don me dal faqe bardh para Zotit të tij, ditën e ringjalljes duhet t'i besoj këtu ajete kuranore, të punoj me këtë Koran, me këtë din. O, ju njerëz, u a themi, u a kanë thonë ata që kanë qenë para nesh, dhe vazhdojnë muslimanë të a thonë të tjirëve, deri në kiamet. Festekbertum, por ju e rritet mendjen. Ju e rritet mendjen. Ngullet kamë në kofër dhe në shirkë. Vë kuntum qaumen mujrimin dhe ju bënit krime. Dhe pratë këqia, qka ju vente në qëfë e bënit? Mës pak të u ka interesuar juve, a është halal, a haram. A ka ordhru Zoti për këtë pun, a ka ndalu. Por, më rëndësi është neva apo në koma. Qoftë edhe me, apo në konvenan, qoftë edhe me dherë gjak, që është dhe provatë sëtë. Njerëzit dherë dhe në gjak të insanëve për më knaqë, për më relaxu, për më dëfri. E mendojnë ata se, kanë me shpëtu lehtë, lehtë derë dhe në gjakë. Lehtë derë dhe në gjakë. Po dhe lehtë bëjmë vej pra tjera, të ligat, këqia. Ama ja se si quanë Allahu, o kuntum qaumen mujrimin, dhe ju kini qenë popull kriminal, i bje bukfalesht, mujrimin kriminal. Pra, kriminal që vëtaj që vë krimë. Krime. Wa idha qila inna wa'da Allahi haq. Pra Allahu me herë tha së thuhet atyne. A nuk o thuhet, ditë kiametit. A nuk u janë lexuar jua jetët kuranore? Tashtë në vazhdim, thot, wa idha qila inna wa'da Allahi haq. وَسَّعَتُ لَا رَيْبَ فِيهَا E kërë thuhej atyne, për neve tash këtë dënja. Kërë thuhej tash, ditë kemi për të Allah, dhe kërë thuhej atyne, për besimtarve, sa ishën e dënja. O, ju njerëz, inë wa'da Allahi haq. O, ju njerëz, premtimi Allahot është haq. A shdo premtimi Allahot është haq, por këtu është për qëllim, premtimi i ringjalljes o ju njerëz, i ditës e kiametit. Sepse është premtimi më i madh i Allahut Azza wa Jall në Kur'an. Premtimi më i madh i Allahut në Kur'an është premtimi se njerëzit do të ringjallen ditën e kiametit. Wa idha qila lahum inna wa'da Allahi haqqun was-sa'atu la rayba fiha. Përëmtimi Allahot është takë, rinjallja, o sa'atu la rejbe fiha, dhe se kiametit do të bëtë, o ju njerëz, la rejbe fiha nuk ka asë një dëshem. O ju njerëz që ka kriju, Allahun këtë dënja kam ju rinjall. Po ku është ajo vështërësim ju rinjall Allahu, kërësë ju ka krijuar pa qenë fare. Kjo e premtimi Allahut, o ju njerës. O i dha kile lehëm dhe kërë thuhet atyne, o thët pejgamberi, o thët e Bubekri, o thët filani, i thu ti, i thamon, o thomi ne të tjerëve, o ju njerës, kime dalë para Zotit. O ju njerës, kime dalë para Zotit, premtimi Zotit është hak i ameti, hak nuk ka dyshim të. Qka kanë thonë ata, qka thojnë? Kultëm ma në drime sa, ju thënit, apo thëshit, kër ishin dënja, kër ishit një dënja, dhe u thuhe juve se kiameti është hak, ju thëshit, ma në drime sa, ne nuk dim që a kiameti.
Inna dhunnu illa dhanna, ne thjesht kujtojmë që kjo është një hamendje që për hamendon një jo. Hamendje, këtë këtë, prala për më në kanë zënë një jo. Ju, kur për thëni se ka rinjalli, për në tregën njëve prala. Për mundohëni dogma, për mundohëni me në friksohën njëve me gjëra, të cilat nuk i ka vërtëtuar shkenca. Që shtonë, disa qofar, pabesimtar, e kundërshtar, e mohues, ditës e kiametit këtë zaman. Wa ma nahnu bi mustajkinin, dhe në nuk e besojnë që vërtet ka rinjallje. Kështë të thëshit jo. Pra Allahu në ditën e kiametit, po ju drejtohet tyre pabesimtarve, po ju thëtë, jo, ju njerëz. Ju, kur ju thuhej në atë dënja, o, ju njerëz. Premtimi Zotit është hak. Kiameti ka më ba, asë një pikë dyshimin të nuk ka, ju u talëshit, i përqeshnit, bënit hajgare me te, me ta, dhe thëshit, që a dime që a kiamet, kush të kiamet, kush ka ardhur prej atjehit, me në të regu që ka kiamet. Kosh arin gjallë, e me ardhë neve, askosh, e para, e dyta, e vërte të ishkinë sa arin gjallë, kiametin, si në bas ty në jo. E pëse mi besuna, të hamendjen, të pralen, të në fjallë vjetra të kohës të gurit. O ma nahnu bi mustajkinin, andaj ne nuk i besoj. Pra, në gullni të këmbë, ju pa besimtare, në mohimin e rinjalljes, ditës e kiamet. Kështu ka qenë e njërës, ta është njërëzit e në ditën e kiametit. Dhe ata, që me thonë, ka hëmja majtë, qka me o përgjigjë, për ata Allahu të regën të është gjendje në tyre. Dhe thëtë Allahu, vëbëda lehëm se je a këto ma amilu, dhe u dullën në pah në shesh, vepra të këqia të cilat i kanë punuar. Po i shohin vetë, sepse po i ipet libri se cilit veqe veqe, po i ledzojnë krejt veprat e veta prej asë dhe rënëshë, krejt kofër, shirk, haram, nuk kanë lanë të zezën dënjatë pa ba, po i shohin mirë. Wa haqa bihim ma kanu bihi jestehzi unë, dhe i kaploj ajo qka ata talëshin me te. Ata talëshin me të merën e veshtërësit e ditës i kiametit që i gjeti. Ata bënin shaka hajgarë me dënimin e gjehnamit, e zjarëmin gjehnamit dhe gjehnamin që i gjeti. O talëshin atje, me atë që talëshin, tash e vuajnë, tash e shijojnë. Dhe ju vije përgjigja nga i madhi Allah. وَقِيلَ الْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيْتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا Dhe u thuhet atyre, sët, këtë ditë i kiametit është sët, krejt ditë i kiametit është sët, ajo është 50.000 vite gjatë, është sët, së një ditë, edhe futi atyre në gjëhenem është sët, sëpse s'ka në s'ka ditë, sët, u thuhet atyre në sët, Po ju harrojmë neve juve, që është në harroat ju neve. Po ju harrojmë, po e që i bje, po bëjmë, po silën, po veprojna me ju, si kurse kur dikush vepran me dikant që e harran kajtë. Pra, pilëm juve mitë një gjehnemi, e asë që po e kthejnë a kryt nga ju, e asë që po merremi me ju, Dhe, sikur se dikush që harrën juve, sepse ju në harruat neve sa ishit në dënja. E harruat Zotin e juve sa ishit në dënja. E harruat premtimin e Zotit sa ishit në dënja, ma dje dhe talëshit. E harruat rinjalljen, gjenetin, gjehnemit sa ishit atje. Pra, u bëtë sikur se s'pëdojna me ditë, sikur se mas me marrë vesh. Edhe ne pja këthejnë gjështë nësat. Edhe ne. Për atë Allahu në këtë mënyrë silët në taj pabesimtarë. Wa me wakum në nërë, wa me lekom min nasirin, dhe vend qëndrimi i juaj
sad është xhehenem, dhe aty do të jeni për gjithmonë, dhe nuk ka kush që mund t'ju ngadhnjej, t'ju triumfoj, dënimi në sada pa aktuale të saj, andaj ndosh bërtitni, ndosh peskitni, ndosh qani, ndosh bajtani, qka të dëni, bëni, por as kush nuk mirët në me ju. Fund, çdo gjë ka marrë fund. Çdo gjë ka marrë fund. Pse, dhalikum, kjo që gjetash juve, dhe futet në xhehenem, dhe ju harroj Zotin, fakt Allah sa harron kërkan, por po u shprehet në mënyrë figurative, sikur se ju që harrot Zotin, dhe një, e ne po ju harrojmë juve në xhehenem, pra s'po mirëm e juve heq. Dhalikum, bi annakum ittakhadhtum ayati llahi huzwa. Kjo vuajtje, kjo harris, kjo futje juaj në dënim në xhehenem, është si rrjedhuj e asaj bi annakum ittakhadhtum ayati llahi huzwa, sepse ju tallëshit me argumentet e Allahut azza wa jalla. Tallë. Sa njeri ju talët me pejgamberin tonë? Sa njeri ju talët me Koranin tonë? Sa njeri ju talët me namazin tonë? Sa njeri ju talët me xhamiat e minaret e ezanin tonë? Sa njeri ju talët me xhamiat e mbulesën e motrave tona? Sa njeri ju talët me agjerimin e haxhin tonë? La ilaha illallah. Sa njeri ju talët me bindjet tona, me fen tonë, talë, bëjnë shaka, në nënçmojnë, në përbuzin, atë sa kanë mundësi. U agarrët kumul hajatë të dunja, pra ju talëshet me argumentet e Allahot, kërë lezën të pejgamberi a jetë, të bënin hajgare, ha, pa na vletë. Kër neve po mëllët me nabdim, se njeri kër vdes, e kër kalbet, në gjallë të apet, o ju njerët, apënini që apëthojnë, talje, talje, në të ko, të zbritës e shpallës, po kjo talje ka vazhduar dhe vazhdan edhe se, apënini këta, apëshefni këta spermenka, këta i besoj një njeri ju të pashko, endë sot ke njerëz me nëm ke njerëz Kosovën tonë, me peshë të malë, të cilët, të përqeshin e të nënqmojnë ty dhe mu, duke thonë këta muslimant, i besojnë ati njëri ju në alfabet në shkretit tira të. Shërë që shtalën me ty e me mu? Talën njës. U agarrët kumul hajatu të dunja. Dhe u mashtrejnë juve, apo u mashtruan juve të mirat të dunjas. Këto dalëm që tha mehrët e shtresa me lartët e në hadijet. Të mirat të dynjas, këni mashtruj ma shumë, që aty një që hebi zotët mirat të dynjas, aji që s'ka, aji që ka mashtruj, fukaraj e menzi që njët bukë, që bje menë atina për lukëse, për kazimë, për faqet zeza, për... Që bje menë, se dina të sene heqaj. Aji, tam për gopimin e ka, që ish me ngi vetën bukë edhe fëmit i ti. Smerët me sene tjera. Dhe a shëpë se si fukër Allahu mundet me qenë dere fort e gjenjetit për rogën, anë pëse e u dhe billah, Allah në arruaj për fakrit, vërëferis, por ju dëmës dëshmërisht, fukër Allahu është i keqë. I ju dëmës dëshmërisht. Asnjëherë. Se kurse ju dëmës dëshmërisht, pasën një është e mirë. Asnjëherë. E mirë është aqë të ka zgjithë Zoti për ty, dhe ti që i knasë me te, dhe i rëpalinderus, i bitë gjitha ki imanin. Imanin dinin, tjera sa tja pa Allahu, elhamdulillah. Po dhe kur ti merë, elhamdulillah. Pra juve, ju, këtë dëni më gjithë juve, sepse ju talëshit kërë lezënin juve ajetet koranore. Talëshit me argumentet e mi, në dënja me dinin ta, me rëbët e mi. Me fejnë ta. Dhe ju mashtër juve dënjaja. Dhe ke mashtër, dënjaja është e randë. Sepse dënjaja për i mashtran shumë musliman. Zbukërimet të dënjas, post,
leku, pozita, lakmija, e vërbën në robin. Lakmija e vërbën. Dëshira madhe për marrë dhejtë pasunia, i a vërbën në robin si në shumë elemente. Për ata më shilë herë një si para një harami, para një harami, herë më shilë tjetër para një harami tjetër, herë më shilë dytë para një harami tjetër, edhe hecë, hecë. Sepse, thëtë Zotë ishte më shërë shumë, jena në kohën e ligë, jena në Evropë, nuk mujnë jam i rujtë harameve, zbën për përzi kapake, sinter kërshetore, se nëse nuk shes alkohole, sëj ma zbën për maru i shpijune, qëftë edhe në kamate, zbën për bo kapak dalavere, mashtrime, në shqitblerje, oho. Po kjo është një zbukuru dënjaja, një zbukuru ati dënjaja dhe me hangër, si kanë ciri, krek, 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 pak nga pak, e mashtram. Sepse sënimin e ka të shimboj pasur. Apo ai tjetër atje të shme arëm pas të politikë atje, dhe ta bën ka bëllë ranën, ta bën ka bëllë lëshimin e shmangen, apo iken rruna zëtë të ndë një farze, të ndë një vajgjibi, fësh për në harë, dikën e tje kur sënën. Dhe të mirat e dënjas janë të shumë të Allah për në arruajt, në përmjet të cilja dhe shumë le robi e humë bë ahere. E ne e dim se të mirat e dënjas janë halal për neve, apo me kofi. Dhe këto është për qëllim kur të mirave të dënjas, u ja për parësi dhe i len ahiret. E harën të ndalime në Zotit se Korani është, se alkoholi është haram me shqit, e me blej, dhe me hëmër parën e tina. E harën. Dhe shka në shetë alkoholi. Qëka ndodhe? I dhe për parësi haramit e ullë e farës. Për dënja e banë këto. Te e besen e heretin, për të mashtrej dënja e këto. A më të mashtrej edhe dikon, mashtrej edhe dikon, mashtrej edhe dikon. E tani qka? Ka jam antë. E që meni me një haram mjaftan robi, mjaftan me një losë, me helmum, një vërësmi, hije njeri ju të në tropë balër. Së dhe që t'jeto a jetë për klasë për jo besimtarët, po një vë në dhemë, sepse dhe besimtarët, shumë herë pjesërisht i mashtron dënjaja. Si me thonë krejtësisht ato dali për dinit, por pjesërisht i mashtron dënjaja. Për mja kujtuve të vetës dhe juve të ndëruar. Pra, Allahu për i thëtë, ju talëshit me argumentet e mija, jetet e mija, dhe ju mashtron juve dënjaja. Feljome la ju khërgjone minha, o la hom njësta atë e bun, e sëtë asë nuk do të nëzirëmi për i gjehnamit, dhe asë nuk do të ju ipet juve shansë për me kërku falje. Ja, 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 ja. Këtë dënja e ka thonë Allahu, gjdo dit, gjdo dit, pëndohë një rëpë të mi, pëndohë një rëpë të mi, pëndohë një rëpë të mi. E dera e pëndimit është e qelë prej që ka kriju Allahu këtë dënja dhe nuk mbyllë deri sa të lindje dhe nga përëndimi. Dhe gjdo robit, i mundësohet më këthyë në dinë të Zotit edhe nëse është 5 minuta apo 10 para se me vdekë për deri sa nuk i ka ardhë, nuk i kanë ardhur kërham të vdekjes, la ilaha illallah. Dhe se çdo natë që ka në hadith të vërtet, Allahu në pjesën e tretë të natës, a ka kush që bjen istighfar, kërkon falje e mi falje. Po është kërku për i teje në këtë dënja 30, 60, 90 vjetë, natën e ditën është kërku, o kërku, o robi jam, këtheu, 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 si e këthej. Tash mund gjenet, nuk tapet mundësia, asë se këthen kryt kush, në gjehnem, së tapet mundësia, asë nuk e këthen kryt kush për i teje. Pra ta Allah për thëtë, o la hëm ju së të bun, ati asë që lipe për i tyne, mu pëndu, e me fitu razin e Zotit, apo me vojës të juraj së të këfar, apo me rapeshlonë, që smirë kështë me tamë. Zdo gjo ka përfëndu, kryja e punëve. Ndash për ndohë, ndash për së për ndohë, që ka të dush banë. Aty je për gjithmonë Allah o në arruajtë. Pasi Allah i madhruar e përshkëroj pra gjendën e gjenet linjëve, më shkur gjendën e gjehnem live se që ka e për e të ta. Më gjatë, në fund kreti, dy ajetet e fundit, i madhi Allah e falenderan vetë vetën e ti, e ajo është i falenderuar gjithëherë dhe çdoherë. Thëtë Allahu, felillahi alhamdu.
Allahut i takon hamdi. Hamd. Hamdi i takon Allahut Azza wa Jall. Dhe vetëm Allahu. Elhamdu i takon vetëm Allahut Azza wa Jall. Pra ta ne themi elhamdu lillah. Hamdi i përket Allahut. Por nuk themi hamdi i përket filanit. Ja. Hamdi si përket filanit. Askujt, hamdi përket vetëm Allahut Azza wa Jall. Felillahi elhamdu. Allahut i përket hamdi. Për çdo gjë. Dhe vetëm atij. Dhe askujt tjetër. Rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Atij i përket lavdrimi, falënderimi. Për çdo mirësi, për çdo begati. Për çdo gjë. Me të cilën Allahu na ka ndëruar e na ka dhuruar. Të mirat e dynjas dhe të mirat e ahiretit. Asnjë të mirë njerëz nuk e kanë prej askujt tjetër, pas prej Allahut të Azza wa Jall. Zotit të qijve, Zotit të tokës, Zotit të kësaj gjithësie. A ti përket, hamdi, madhrimi, falënderimi, të bareke, wa ta'ala. Wa lehu l-kibria, u fis samawati wal ard. A ti përket, lartë madhëria, lartësimi. Në qiej dhe në tokë, aja është mbret, aja është zët. Ati në nështrohen, ati për ullën, para ti dërzohen, kryesat e qiej dhe të tokës. Me qëtë a me zërë, s'kan ke amajnë, s'kan zët tjetër, s'kan qare për nështro, Allahut të madhruar të barek e vëtala. Banor të qiejve, banor të tokës, dhe këtu kryesa krejtë, qëfar ka në qiej dhe në tokë, dhe me styre, dhe në këtë dynja, dhe botën tjetër, e kanë një zët. S'kanë tjetër. E kanë një mret, e kanë një sëndus, e kanë një pështetar. Aja është Allahu i madhruar të barëke wa ta'ala. Wa lehu l-kibria fi s-samawati wa l-ard. Pra i të përket lartë madhërija ti, në qilë dhe në tokë. Wa hua l-azizu. E aja është i pamposhtur, i plët fuqishëm. Fuqia ti nuk ka fund. Qëka të dënë bënë? Kur dënë vepranë që ka të dënë, asë kush nuk mund të pengënë, asë kush nuk mund të ndalë, asë kush nuk mund të delë para, asë kush nuk mund të kundërshtëj urdhërin e lartë madhërisë të ti, të bare kjo vëtë ala. El Aziz është i fort, është i pamposhtu. El Hakim është i urt. Allah është i urt të, i urt, i urt. Në fjalët e ti, në veprat e ti, në dinin e ti, në shëriatën e ti. Urëtësia e ti ka përfish dhe gja, aja është përkryrë. Feja e ti është e urtë, shëriatë e ti në është e urtë, ka urëtësi. Ka doje dhe ka derë të sërët e saktën përëk të ti ka në urëtësi. Sepse janë prej të urtit, Allah është el hakim i urtë. Dhe atë që saktën Allahun e te ka urëtësi. Pra ka dhe që kam shefe që është hajë për te. A ti përkasin emrat e bukur dhe cilësit e përkëryera, subhanahu wa ta'ala, Allahu na bëft për rëbëve të ti, të dashtëm, të dëvëtshëm, të cilët Allahu i mëshiran, sa ti në dënja, e fut mëshirën e ti në akordalin, paralat madhërisë e ti, ja rabel alemin, e fut në gjenetin e ti. Allahu ma amin. Allahumma amin, Allahumma amin, me ka që përfëndojmë suratul Gjathije, për të njëjtën kohë edhe gjuzi 25 të Koranit të madhërshëm, për ta filluar insha Allahu ta'ala javën tjetër gjuzi 26 dhe të njëjtën kohë edhe surën Al-Ahqaf me emrin Allahu dhe dera tërë, selamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.